sa po e përdorin qytetarët platformën e Kosova dhe sa po përfitojnë prej shërbimeve të saj, sidomos këtë të fundit për subvencionimin e rrymës elektrike, shkojmë e pyesim qytetarët se çfarë mendimi kanë për këtë çështje. A ke përdorë një herë këtë platformën e Kosova që po e përdorë qeveria për nëmë për qytetarët? Jo, se kom përdorë. A ke apliku një herë për një subvencionim? Kom apliku e shumë kanë dhanë se s'kom njëf shumë une. Për qëta, por me marrë diçka duhet me pas njerë se njërë shumë tutë, mi pas për me marrë disë që janë diçka. Për qëta arsye. A këto të dënë me përdorë këtë platformë? Po, këna përdorë, këna konkurue, po s'na kanë dhanë. Jo. Këto shërbimet që po ndonë qeveria, s'ke apliku kur ma herët prej pandemisë e këndeja? Kur ma herët, jo. Ka apliku asë njerë? Asë njerë s'kam apliku. A dhe me përdorë ose atë parodë? Jo, jo nuk ti. E dikush pe familjes tuja, a ka përdorë? Po, se ka përdorë, s'ke na pas nevojë, s'ke na nxjerr asnjë dokument. A ke apliku për subvencionim të rrymës elektrike që t'ko? Jo, jo s'kam apliku. Falojo, s'ke na rrit me morë, as si jem të morë në këti. Të se më informu. Ja type. Jo s'kom ni. A ke apliku këto në subvencionet për që i ka ndo qeveria, që të sanë? Jo, jo, as që duhem atë sanë si përdorim. Jo. As prej dikosh prej familjes, dikosh që... Heq kërkosh prej familjes tonë këto si përdorim. Të me thonë suni marrë në edhe qëto shërbimet? Jo, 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 zëtë su. Nuk mjerë në vesh me të une, zdi që me thonë. A dhe me përdorë, a një familjes dhe kosha? Po s'kem nevoj në mi përdorë se në jetojmë qyteta, për subjekcioni s'kem. Po a ke mor shtesë, a e pensionist? Po. A ke mor shtesë atë 100 euro, e këto subvencionimet e qeverisë që i ka ndo tjera të problemet e krike? Po, bre i ku morë të jo. A ke në aplikun që të platforme? Jo. Jo, vëllaj, s'kem bërë të shumë, pejte e po një. Jo, s'kem të shumë. A s'ke përdur asë njëherë? Jo, në randë të përdurë. E, a ke apliku për subvencion të rrujmës aty? Ko apliku për dhejta s'ko zion. Po, une, nuk mira me të asë. Nuk di përdurë bashkë njërë. Si keni përdur asë njëherë për me apliku për subvencion të rrujmës ose të shka t'ilë? Jo, s'kem... Jemi dy vetës, s'kem pas... Ku, asë me thonë. A se ke përdojrë asë njëherë? Ja, se ke në përdojrë asë njëherë. A ke të gjuhë për dikoj që e ka përdojrë i ka dokë fështirë ose ljetë ose... Kumë të gjuhë vëdhëm kështu që e kom një për njerëzve që e ka dokë shumë fështirë, po... Kështu të vetë një najnë atë mitur e se ke në përdojrë korë. Një zdi gjuhë për atë përdojrë lojnë në të. A ke përdojrë në herë platformë në Kosovë? Ja. E qysh po arrin me i morë këto subvencionimet, shtesat, diçka që po ndohë me qeveria, qysh po aplikon? Qysh s'kam lidhe me atë punë heq. A keni në erë për të? Ju, të të cekte.